Një video mjaft komik është bërë nga ana e Louis Illit, ku ka treguar se kur nuk do t'jetonte në Amerikë, por nuk do ta besoni dot arsyen se cila është ajo. Ai ka filmuar një qytetar në mënyrë çuditshme duke ruajtur mjekrën e tij, pas qira e makinës dhe me sa duket makina ishte e Louisit, por ai nuk e ka shqetësuar duke thënë të vazhdoj i qet, për faktin e vetëm se nuk ka dashur t'i prishë rehatin. Por ndërkohë ndër të tjera, duke treguar se çmimet janë në stratosferë, njerëzit i bëjnë vetë gjëra të cilët mbase në Shqipëri nuk mundet dot i bëjnë, por shkojnë shumë shpejt tek berberi për të arritur të kryer nevojat e tyre. Ndërkohë këtu në Amerikë shikoj çfarë bëjnë. Të pam përpara, nëse arrin të shihen tek ty, mund ta heqin mjekrën dhe përpara te, edhe për ata nuk është as pak problem. Kur thonë hajde në Amerikë se bëhet jeta. Orda. Rruhet e robin pas qyrë të makinëse. Bahet jeta kjo. E mirë, e rrujti për nere, e rrujti, që e frynë faqe një herë. Ka lezër. How are you, my man? How is it going? Eh? No, it's not my car. You can shave. Keep shaving, it's okay. But why are you keep moving so much? Ah. Okay, take care. Bye.